Rajoni Lezhë sipërfshi nga suhimi Reshjet të dendura Shiut para ditën e kësaj të mërkurë, të cilat sollën probleme. Në Shengjin, yrat e zeza dolën në sipërfaqe, duke mbuluar një pjesë të akseve rrugore në zonën e Kunës dhe qendrën e qytetit. Situata krijuar vështirësoi lëvizjen e qytetarëve dhe krijoi një aromë të rëndë në këtë zonë turistike, e cila gjatë kësaj periudhe është mjaft e frekuentuar nga vendosë të huaj. Për normalizimin sa të pak të situatës, ndërhyjnë punonjësit të shërbimeve publike të bashkisë Lezhë, duke mbajtur në kontroll pusetat me qëllim evadimin sa më shpejt të ujërave. Kjo problematikë është e vazhdueshme kur ka rreshje shiu me intensitet të lartë, pasi kanalizimet nuk e përballojnë nivelin e prurjeve. Ndërkohë, moti I keq me suhi dhe rreshje shiu zbrazi plazhet në zonën turistike të Shengjinit. Pushuesit u larguan duke qëndruar nëpër hotele, ndërsa çadrat dhe shezlongët u mbyllen.